Përveç nga toka, inspektorët e komunës së Prishtinës, kryeqytetin, do të mund ta shohin edhe nga larg. Ata së shpejti do të pajisin me dron. Njërin prej dronëve, javën e kaluar e kemi regjistruar pranë Agjencionit të Regjistrimit Civil, sepse është obligimi të regjistruohet, ndërsa i dyti është në procedurë të regjistrimit. Këto fluturake do të xhirojnë vetëm nga gjysmë ore brenda ditës, por koha kur këto pajisje do t'i përdorin inspektorët nuk do të bëhet e ditur asnjëherë. Nga muaji gusht inspektorët do të mund të shfrytëzonin edhe këto dy dronët për mbikëqyrjen e ndërtimeve pa leje etj. Duhet të cekim se sipas Agjencionit të Regjistrimit Civil kemi obligim të lajmërojmë për çdo fluturim të dronit, i cili dron nuk mund të i kalojë lartësinë prej 150 metrave. Domethënë koha maksimale e shfrytëzimit të dronit do të jetë mes 15 deri në 30 minuta të fluturimit, pas së cilës droni kthehet. Drejtori Inspeksionit Adonis Tahiri e konfirmoi këtë investim prej 39.000 euro për dikasterin e tij, por Klan Kosova mëson se ai ishte informuar më vonë për këtë plan të komunës, meqense fillimisht ishte planifikuar që ato të jenë pajisjet vetëm të zyrës së medjave e jo inspektoriatit.